Përshëndetje të gjithëve, mirë një tjetër video në kanalin tim. Jam këtu në makinë me fëmijët. Jemi nisur për të vajtur tek kofshi zoologjik, por fillimisht do bëj buri një gjilpër që ka këtu e kishte rrugës, edhe kështu që po presi. Ka marrë djalin këtu sepse i dash për të pirë edhe nuk mund të rrini të dy mbrapa sepse qanin u lërin. Kështu që po, tani koha nuk është shumë e mirë dhe nuk e di po do vemi apo jo, të shikojmë rrugës dhe po vajtëm do t'u tregojmë. Dhe kështu, dhe Ajla, fol Ajla? Ja. Jo, fol mirë, se i vajtë e madhe tani. Si jeni? Edhe po, tani do e fik sepse Jasona është një majmun. Po qojmë një majmun në kofshin zoologjik. Majmun i mami. Ikëm tani. Do t'ju flasim më vonë. Erdhëm, por na zuri gjumi Jasonën, kështu që do presim pak të flerë, të qetësohet. Kemi harruar dhe karrocën në shtëpi, e hoqëm një ditë që vajtëm në plazh. Kjo makina ime ka një bagazh shumë të vogël edhe nuk i nxente karrocën dhe karriget, kështu që e hoqëm dhe morëm karriget e plazhit si të uleshim. Tani kemi hequr dhe karriget, por nuk vendosëm karrocën, edhe ngelëm. Kështu që nuk e di, do e marrim gjysmërisht në gjeni, do heci dhe pak vet Jasona, por do ta lëm të qetësohet të fler pak një herë, dhe kështu. Fryner, nuk e di po e thash, se jemi dhe pa gjumë nga që janë akoma me pak viros fëmijët me kolle kështu edhe tërnatëm me ta. Fryn dhe pak herë, po ka goxha njerëz edhe sot që fryner dhe është pak ftohtë. Por s'ka problem. Do shkojmë. Edhe kështu. Tani, unë kam shumë kohë pa bërë video. Shumë kohë. Kam bërë dhe një video, një vlog që kemi shkuar diku, por nuk kam bërë nuk e kam edituar, nuk e kam hedhur, betosoj se do ta editoj sot në darkë. Puna është se unë nuk kam shumë shikueshmëri në video, edhe kur nuk e shumë shikueshmëri dhe nuk pëlqehesh, nuk edhe motiv që të bësh video, sepse të bësh një vlog, do të filmosh që do një farë kohe, do dhe që të editosh, që është gjëja për mua është sfidë, sepse atë pak kohë të ligjë që kam e shpenzoj tek editimi, edhe kështu që nuk do të bëj vlog çdo javë siç e kisha menduar, por do bëj një herë në kaq kohë kur të kem mundësi unë që të bëj, pa e sforcuar veten, dhe gjëja që bëj tani janë shorts, janë ato videot e shkurtra, sepse ato shifen, kanë shikueshmëri, kanë vinë njerëz, bëjnë subscribe të gjitha. Kështu që më leverdis më shumë ato bëhen brenda ditës, edhe pa u lodhur fare, pa e sforcuar veten fare dhe editohen pa pikën e problemit. Kështu që do fokusohem më shumë atje dhe kurse vlogje do bëj rrallë herë kur kam gjëra më interesante për të bërë, ose kur unë ndjej veten që jam okay, do bëj se ndjem mirë si sot që kisha dëshirë të bëja dhe bëra. Pastaj se do shihem, se do shihem nuk do ta vres shumë ndjen. Kështu tani të presim. Uroj që të fler pak që të qetësohet dhe do vemi pastaj. I pam kafshët, më të shumë të atje të gjitha,
Tani jemi ullur që të ham, do t'ua tregoj pak më vonë se çfarë morë. Dhe po ja kalojmë goxha mi, pavarësisht se me fëmijë është pak e lodhshme. Pasi pash që mikrofoni ishte në rregull, sepse e kanë përdorur fëmijët edhe kishin luajtur me të dhe nuk e dija po punonte më apo jo. Dhe po, tani është darkë, unë jam ullur sa po kam mbaruar rutinën e fëmijëve, i vendosa dhe në gjuhë dhe thash të ule 5 minuta, sepse aq dhe bateri kam, dhe të flas pak. Fillimisht do të bëj një prezantim të vetes time, për arsye sepse kam subscriber të ri, edhe e dyta t'ju flas pak për pjesën që ku ishim sot, edhe si ja kaluam. Por prezantimin, unë quhem Inesa dhe jam 29 vjeçe, kam 2 fëmijë, jetoj në një ishull të vogël të Greqisë që quhet Salamina. Jam e martuar, kam 2 fëmijë, kam vajzën 5 vjeç e gjys dhe djalin 1 vjeç e gjys. Për momentin jam shtëpiake, sepse kam vendosur që djalin mos ta çoj kaq të vogël në çerdhe dhe kemi vendosur që të rriu në shtëpi dhe të kujdesem. Këto janë gjërat më të rëndësishme që mendoj unë se duhet i them. Nuk e di po kam lënë diçka tjetër, por gjëra të tjera i mësonim përmes vlogjeve avash avash, duke parë vlogjet e mia, të cilat janë vlogje nga përditshmëria ime. Po, tani të flasim pak për këtë vajtje, vizitën në kafshin zoologjik. Kur vajtëm frynte pak herë, por shqyr sikur ndaloi era dhe nuk frynte më. Pastaj për çmimet, unë kam ruajtur shumë fatura, por i kam tek dhoma edhe djali dhe nuk dua që të vete të bëj zhurma, kështu që do t'ju tregoj pak a shumë se çfarë mbaj mend. Tani mbaj mend që hyrja ishte diku te 68-69 euro. Për 3 veta, sepse djali është i vogël, Jasona është 1 vjeç e gjysmë dhe nuk paguan. Pak shtrenjtë, që të vërteta nuk e di se mbaj mend herët e tjera ka qenë kaq apo jo, por nejse. Neve kishim harruar karrocën e Jasonës, kështu që u detyruam të merrnim një nga ato karrocat e pat, ato jo jeshilja, e kam treguar në mënyrë që mos ta ngrinim gjatë gjithë kohës, do të ishte shumë e lodhshme, sepse është goxha i madh kofshi zoologjik, kështu që ta vendosim aty të 2 fëmijët ose vetëm Jasonën, varet kush donte, dhe t'ishte pak më e lehtë për ne. Ishte goxha më e lehtë, pavarësisht se nga fundi Jasona më çoi në këmbë, donte të zbriste pa na folur fare. Por gjithsesi ishte vërtet një ndihmë e madhe, se të paktën vinin dhe çantat edhe xhupat e çdo gjë. Edhe ai la ul disa herë. Tani kofshi zoologjik ne kemi vajtur shpesh. Është një vend që mendoj që është një lloj argëtimi për fëmijët, sidomos për Ajlën është goxha vend i bukur që duhet të vemi, sepse gëzon, i pëlqen shumë. Ndërsa Jasona është më shumë, është pak më i vogël, i shikon po jo me shumë interes, më shumë ku të hipi, ku të ngjitet, ku të kacafytet. Këto. Tani tjetër, ne vendosëm të hanim aty tek një lokal që ishte aty. Nuk e kam çmimet, nuk e mbaj mend, po do t'ju lë foton e faturës këtu. Dhe blem 2 pjata me patate të skuqura dhe chicken nuggets.
Blem kaq sepse ne kaq hanim, e dinim dhe fëmijët, kaq pak ham si familje, dhe nuk donim që të blinim gjëra tjera dhe t'i hidhnim. Kështu që ato na dolën dhe na tepruan. Blem dhe kafe aty dhe një ajla, një akullore. I vizituam 90% të kafshëve, të zogjve, të gjithëve. Dhe pastaj vendosëm të iknim, sepse vajti dhe pak vonë, duhet të bënim dhe diku te 1 orë e gjysmë rrugë, kështu që të vinim, fëmijët u lodhën dhe erdhëm. Pastaj pas ditën e kam kaluar me fëmijët, gatova, kështu tani edhe pse është zgjatur dita përsëri, neve na ikën shumë shpejt, kalon shumë shpejt. Kështu që me fëmijët u mora gjatë gjithë kohës. Dhe kështu, tani jemi në darkë, ka vendosur fëmijët në gjumë, me punë sot nuk do merrem sepse jam goxha e lodhur, edhe do gatuaj, do bëj diçka, një pjadin, diçka të thjeshtë të ha dhe do fles sepse ju thash. Kështu, kjo ishte dhe kjo aventura jonë në kopshtin zoologjik. Sa po u shkëputa pak nga shtëpia, që po e pastroj me themel, po pastroj më shumë dhomën time tani, në darkë do filloj me dhomën e fëmijëve. Dhoma e fëmijëve ka lodrat që janë për të seleksionuar edhe për të hequr më të shumtat, se janë shumë, nuk e di nga erdhën shumë, kishin pak. Nejse. Pastaj kuzhina, salloni, ato do t'i bëjmë të gjitha, që këtë muaj që ajla është në kopësht, dhe pastaj në qeshor marrin pushimet, dhe ndryem dhe një muaj e gjysmë me marrin pushimet, po ikën shumë shpejt koha, kështu që më duhet që të pastroj gjithë shtëpinë, ta pastroj në mënyrën që të seleksionoj rrobat, të ndërroj të gjithë rrobat, çdo gjë, që t'i kem gati dhe kur t'jet ajla pushim, mos të kem shumë punë, sepse nuk më lën ja sot që janë në shtëpi, është java e dytë që janë pushim, është ajla pushim nga Pashkët. Mezi më kanë lënë, mezi kanë bërë gjysmën e dhomës, sepse është goxha e vështirë me ta. Tani po i mban burri, unë do të dal. Do të dal sepse do iki të marrë një pako tek posta. Do shkoj dhe pak tek 1 euroshi, sepse tek tavolina ime make-upit kam parë një vajzë që e ka organizuar shumë bukur tualetet e të gjitha, dhe dua që t'i bëj dhe unë, më ka pëlqyer shumë, edhe rastisht kisha bler dhe unë diçka dhe do t'ua tregoj çfarë dua të gjej. Dua që të gjej disa gjëra kupa qelçi, që të vendos furça, që të vendos make-up, të vendos të gjitha dhe t'i vendos atje. Më pëlqeu shumë si ide dhe ngjante shumë bukur. Kështu që të shkojmë, të shohim, mos vallë ka ndonjë gjë atje, sepse atje gjeta diçka shumë të bukur me të mbyllur për sponçat, e kam gjetur shumë të bukur dhe të shkojmë nëse ka të tjerë. Kështu që pa humbur kohë të ikim, që të vi dhe të gatuaj, se dua të bëj dhe gjellën, shumë gjëra dua të bëj sot. Uroj që t'ja dal. O zot, si mi ka bërë era flokët. Frynje shumë e madhe këtu. Vajta të gjeja postën, po kam ndaluar gabim, është pak më tutje, dhe ndalova tek 1 eurosh, dhe mora këtë, mendoj që të vendos lapsat, po mi nxehti. Pash dhe këto lapsat nuk e di po bëjnë janë të mira apo jo për buzët, dhe ja, diçka e tillë, dhe ngjaj shumë bukur. Kjo më duket ishte 1 euro e gjysmë, kurse këta unë nuk e di se sa ishin. Dhe mora këtë kapsen. Këto kapset mua nuk më bëjnë shumë punë, por për foto, se kështu nuk unë kam më duket edhe një. Po për foto janë shumë bukur në verë. Dhe mora këto çantat e vogla, më duhet që për diçka që kam në mendje, por nuk do flas tani se akoma nuk e di se sa do ta realizoj.
Tani të iki të posta, të jetë tek 1 euro tjetër, edhe të ikin në shtëpi pastaj. Okej, posta. Mu deshi makinën ta parkoja 10 minuta larg postës. Dhe nuk ishte ardhur si përfundim. Në këtë erën e madhe vajta, mezi erdha. Por s'ka problem. Nuk ishte ardhur javën tjetër vinte. Mesazhi më kishte ardhur që e kishin dorëzuar te kjo posta. Nejse se kisha lexuar mirë. Shkova tek 2 1 eurosh përsëri. Gjeta disa gjëra. Kam gjetur këtë për makarona, për gjëra, për 3,40 euro. Shumë mirë, sepse është e madhe dhe këto kushtojnë. Por edhe ca çorape si për jashtënan, ishin me 1 euro. Nuk e di, janë 3 palë. Të shohim po do i bëjnë jashtënas ose aelës, t'i kenë aty në shtëpi se i bëjnë shumë pis edhe na humbasin. Gjithmonë na humbet njëra. Tjetër, kam marrë dhe këtu disa gjëra, po ua tregoj në shtëpi se janë të mbyllura dhe më vajti goxha vonë. Nuk mund të rri këtu dhe t'i hapet i mbyll përsëri. Kështu që do iki tani të gatuaj.